Gjykata kushtetuese në Maqedoninë e Veriut ka pranuar një mocion të paraqitur nga Komisioni Shtetëror kundër korrupsionit, ku do të shqyrtoj dispozitat që kanë përfshirë kuotat etnike në punësimet në sektorin publik. Deri sa gjyqtarët të marrin një vendim, gjykata ka ngrirë përkohësisht të ashtu quajturin balancer, një mekanizëm balancues që mandaton kuotat etnike për punësimet në sektorin publik dhe që ishte në fuqi për 10 vitet e fundit. Komisioni kundër korrupsionit kundërshtoi kushtetueshmërinë e dispozitave dhe mekanizmave ligjore duke paraqitur mocionin kundër tyre në fillim të vitit 2024. Ata kundërshtuan nenet që fokusohen në përkatësinë etnike të njerëzve në ligjin për të punësuarit në sektorin publik dhe ligjin për zyrtarët administrativ. Gjithashtu, kundërshtuan dispozitat të ngjashme në rregulloren që përcakton se si duhet të duken shpalljet publike për punë, si dhe të ashtu quajturin balancues, mekanizmin që çdo institucion përdor për të përcaktuar kuotat etnike. Komisioni argumentoi se këto dispozita i detyrojnë kandidatët që deklarojnë përkatësitë e tyre etnike gjatë aplikimit për punësim, gjë që shkel të drejtën e garantuar me kushtetutë për shprehje të lirë dhe mund të jetë një faktor skualifikues i padrejtë gjatë aplikimit të tyre. Ky institucion pohoi se përkatësia etnike është një koncept thellësisht personal që mund të jetë subjekt i ndryshimit, duke shtuar se duke marrë vendime për punësim në bazë të përkatësisë etnike, shteti po e shpërfill dhe parimin e ekspertizës dhe kompetencës gjatë punësimeve. Ndërsa shumica e gjyqtarëve ishin në favor të pranimit të mocionit për shqyrtim, tre gjyqtarët shqiptar etnik argumentuan në favor të shkarkimit të tij. Balancer është një mjet digital që llogarit numrin e saktë të punonjësve të minoriteteve etnike, të kërkuara në çdo organ publik. Ai buron nga marrëveshja e paqes së Ohrit që i dha fund një konflikti të shkurtër të armatosur të zhvilluar në vitin 2001.